Jemi në studio live në pjesën e 4 dhe të fundit për sot, në këto 4 orë transmetime të drejtë për drejta, do kalojmë tani te disa nga lajmet kryesore të ditës, por fillimisht duhet të ndjekim titujt dhe do kemi më pas edhe një lidhje të drejtë për drejtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Biznesmeni Ram Geci ka marrë mesazh në Telegram në një grup zyrtarësh të rrem, dy prej të cilëve sot u lanë në burg. Mashtruesit të shkruan mesazh duke u shtirur si Erion Velia dhe kërkuan 100.000 euro. Por pas denoncimit, biseda vijoi nga agjentët e infiltruar që arrestuan në flagrancë dy prej tyre bab e birë. Instituti Italian Piepoli do të publikojë sondazhin e fundit në Report Televizion ditën e martë në orën 21. Në fokus të perceptimit dhe votës së qytetarëve do të vijnë 6 bashkitë. Ugarat të pritet të jetë më e fortë si Tirana, Durrësi, Shkodra, Elbasani, Lezhë, por edhe Korça. Komisioni e Ekimimeve dhe Sanksioneve gjobiti me 100.000 lekë 15 kryebashkiak që rikandidojnë në 14 maj, pasi përdorën në rrjetet sociale të institucioneve që drejtojnë për fushatat e tyre. Dyherë në rrjetën e gjobave Rasa Fergjici i Kuksit që mori një tjetër gjob 100.000 lekëshe se bëri fushat në shkollë. Gjykata posaçme urdhëroi policinë që më 19 maj të sjellë forcërisht në seancë Sali Berishën ish kryeministrin që u padit për shpife nga kryebashkiaku Veliaj dhe nuk u paraqit në seancën e parë të pajtimit pavarësisht se ishte njoftuar nga gjykata. Kryeministri Edi Rama ka shprehur mbështetjen e tij për presidentin turk Recep Tayyip Erdogan në zgjedhjet presidenciale që Turqia do të mbajë më 14 maj. Përmes një video mesazhi, Rama shprehu konsiderat për vizionin dhe punën e presidentit turk për transformimin e Turqisë në një fuqi të madhe.